Jo, fillimjavë ka nisur mjaft e ngarkuar në qytetin e Durrësit. Duket se 15 ditë i dytë i muajit korik ka rritur numrin e mjeteve që qarkullojnë në qytetin bregdetar. Kjo ka bërë që në rrugët kryesore të qytetit të shkaktohet një kaos i vërtet. Mëngjesi ka qenë veçanërisht i ngarkuar. Rrugët kryesore të bregdetit kanë pasur një mbingarkesë. Po ashtu dhe rrugët dytësore kanë qenë të mbingarkuara. Pamjet e marra këtë fillim jave nga operatori Adriane tregojnë se si mjetet janë bllokuar në trafik për minuta të tëra. Akset kryesore kanë qenë në këtë gjendje gjatë paraditës. Duket se masat e marra nga ana e policisë bashkiake për këtë sezon turistik nuk po japin efektet që priteshin.